Dhe ja. Po. 20 minuta kohë kemi, jeti e para. Okej. Efi e dyta, ti i treti, unë i katërti. Do jemi aty, do vinë aty ata. Si do vinë aty? Te radio. Si që kemi bërë në emisione, to kësh, do jenë dy moderatorët, fizikisht, po, dy moderatorët aty dhe ti në mes. Okej. Kështu, do jemi. Po e para është Dea. Që që ke 20 minuta kohë të bësh gati. Sa do zjasi për person? 25 minuta se cili. 25 minuta? Po. 25, kalojnë shpetë burë, se ka atë, ka i kran, ka i publicitet. Shumë gjatë për një. Po jo, nuk është shumë gjatë, më thash duhet një orë, një orë që i kemi bërë atë. Po, po ishim e 4, listim shumë. Po që ka lidhe, ne 3 jemi prapë, moderatorë, këshu jemi prapë. Po, po thëmë, 20 minuta ko ke idea. Nga një anë më mirë që i kemi një me një, do më thëmë që është fetëm fokusuar të një person. Po, normal o burë, se gjithë kanë kohën e vetë. Po. Këto dy speakerat, moderatorët, njëra ka qenë banore, Big Brother. Cila? Ajo që kena une Efi, Jonida. Vërtet ka qenë në Big? Ali Qkolli. Jo, të treshit, të katra. Se dhja. Ska pa Big Brother njërë njëtën ti me tibi. Ski nevoj me pati, o shpirë, ti e përjeton. Unë? Ale si finalist direkt, pa pa! Ska lafe këto. Kisha pa pasaj teknikisht, si lozët Big Brother, këshu. Ha, ti, ti. Jo në shpi, po në stratosfer. Ti. Do i kisha këshu. Ti. Nga 25 minuta se cili, Dea e para, Efi e dyta, ti them Efit. Kristi... Sa i natë vjen, o Ruiz. Kristi atërën. Ha? Sa i natë vjen. Për qa? Kur them këshu gjërës. Po jo, ma nuk më vjen i në atë që i thu. Po është nuk është realiste. Mu më vjen këtë që i e me nënë. Se si me liria fjallë. Dje që të e të e të e të. Ose me mirë të them, më vjen këtë si të rajnë me në nja. Ti, dhe strategi, ti, dhe skema ti. 4-4-2, ti. Ta kisha dhe skema nuk. 5-3-1, si dhe kisha. Stratosferë tani, e ti ku të ishë ti të ne? Si. Këtë do ishim, finale do ishim, këtë do ishim. Ti jo. Unë jo, pëse do mdigje, e? Ti! Kisha ndaluar që fillim. Ti, më kishe stopu, barrierë direkt. Yes. Ti dhe Ordës. Po Dea, po përmerë është një me Dea, se ka fillu dhe Kristi, ti me thonë do fitoj. Po lërë të flasë. Po jo, se duke të zikur jam kësho të e njëru, këtu fol lërë të flasë, i thëtë. Jebja ti i përgjigje. Shikua qonë. U, ta një po shikarë. I kishe pisë. Tani po këtë drejtë. Tani po shemë i qartë, nuk dhe e thotë në atë gjë. Hajde, bëj gati lentet. Tani mu duke më...